Objektet e trashëgimi skulpturore në Lezhë po shkojnë drejt shkatarimit, por për këtë situatë nuk ka asnjë reagim. Lista monumenteve ose objektet mbrojtura me ligj është 26 me hapësirën territoriale, pra hapësirën integrale të bashkisë Lezhë. Nga këto objekte, dy janë vizituar rregullisht. Njëri është objekti kryesor, vendvarrimi i 6 kasetës Kullerbiot, i administruar nga bashkia Lezhë duke nisur nga viti 2002, dhe kështjella e qytetit Lezhës, e cila administrohet nga drejtoria rajonale e kulturës në Shkodër, se vetë Ministria e Kulturës. Pjesa tjetër e objekteve, përjashto këtu dy kishët e fundit restauruara, kisha mesatare Ballendaj dhe Planës, janë të aksesueshme sepse sapo janë restauruar, por nuk ofrojnë shërbimin e guidave për të mirë pritë vizitorët. Mirë mbahen, janë në gjendje relativisht të mirë, sepse sapo janë restauruar, pjesa tjetër, objektet e tjera, pra 22 objekte, janë të vizitueshme, por janë të pak aksesueshme. Pak vite më parë u fol për shtëpinë e zekajve. Ajo vijonte të ishte në këmbë, por dukshëm rreziku që e shoqëronte, e që më vonë u konfirmua shembja e saj. Kjo ishte një shtëpi karakteristike e lezhanëve të hershëm, për të cilën ishte shpallur edhe monument kulture, por që në asnjë rast kultura nuk u kujdes për të, e përpasoi i kanë mbetur vetëm gërmallat dhe njerëzit që ndjohin me fjalën i shtëpia e zekajve. Ishte më e bukur në Lezhë, në qytetin e Lezhës. U braktis nga pronarët, fillu në shirat, e këpto, dikur ishte muze, fillu në shirat, u degradu interneri, brëndshëm u shemen qardashet e shkallet gjitha, pastaj u shemen dhe muratura. Ajo ka humbër, përfundimisht, ka humbër si objekt, si monument. Një tjetër banis karakteristike që e ka humbër vlerën e saj për vizitorët dhe turistët, është edhe ajo e mlikajve. Shtëpia e mlikave në Laçën Skënderbeg të Lezhës është një tjetër monument kulture që nuk reflekton me kulturë. Pavarësisht se deri në vitet 90 ka qenë një muze etnografik dhe mjaft i eksploruar, pas viteve 90 e humbi këtë të drejtë dhe përfundimisht mbylli çdo dyrë. Për shkak të pronësisë dhe mos vëmendjes nga ministria, vitet e fundit ajo nuk e ka më shkëlqimin e kohës kur ishte muze etnografik për Lezhën. Shtëpia popullore qytetare e mlikave, se është në qendër degraduar, por ka edhe probleme pronësie, të kuptohet edhe çështje të tjera, është e pavizitueshme. Ka edhe banorë që jetojnë brenda objektit, është ndarë 3 pjesë të ndryshme me 3 bashkëpronarë të ndryshëm, dhe si rezultat i kësaj pjesa më e madhe kohës që janë të mbyllur sepse pronari i objektit shtëpisë se ka qenë dikur muze, pas tërmjetë muze etnografik i qytetit, është mbyllur me çështje vartimi sepse pronari i saj jeton në Itali, jeton jashtë qytetit. Pra është e pavizitueshme. Probleme kanë edhe monumentet e tjera, në të cilat duhet ndërhyrë. Qytetërisht po praktikohen banesa të tjera zakonshme në zonat e Mirëtitës, së Tmatit, të Lezhës. Objekte të tjera ka gjithandaj. Madje edhe kishat vjetra që i përshkruan Benedikt Orsini, që duhen marrë konsiderat. Ka shumë objekte në Lezhë, si s'ka dhe mende tjere shumë atje për sesa në Lezhë, se janë jashtë dhe mendjes. Kur e bërë kartelizimi fundit, pjesë më madhe e tyre, po thuj se kur e pa gjenë reale në teren, po thuj se eksistojnë, sepse janë gjenë rënoj dhe të shkatruara. Ose të ndërhyet për restaurimin e tyre, ose të ishet status si objekt monument kulturë, sepse nuk është të drejt, nuk është normale. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.